Fillojmë pa humbur kohë, do të ndalemi tek një zhvillim i rënd që ka ndodhur në kryeqytet ku është ekzekutuar me armë zjarri pronari i një firme ndërtimi, këmbërëmjen e djeshme, Eduard Reçi, 52 vjeç. Këto janë pamjet nga vendi i ngjarjes, ndërkohë që detajet do të na i përcjellë kolegu Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, cilat janë pistat që po heton policia, ndërkohë janë marrë në pyetje familjarë dhe si ka ndodhur ekzekutimi 52 vjeçari? Po nërtil përshëndetje, në fakt mund të flasim dhe mund të konsiderohet si një vrasje profesioniste pra jo që kanë ndodhur mbrëmjen e vonë pra të ditës së djeshme. 52 vjeçari, Eduard Treçi po lëviste pra në afërsi të banesës së ti në momentin kur një plumb pra ka goditur në pjesën e kokës duke i dalë tej për tej dhe në këtë formë pra nuk ka mundur të mbijetoj duke ndruar jetë pas disa orësh pranë spitalit të traumës. Kjo foto që po shohim pra në këto momente është trupi i pajetë i 52 vjeçarit, pasi është ndjes edhe një herë, është në gjendje shumë të rëndë pra shëndetësore, këtu nuk ishte ndruar jetë, pasi ishte qelluar nga ana e autorit, i cili siç duket në këtë ngjarje vazhdon të jetë një hije. Çfarë duhet të them me këtë? Po. Në pamjet e kamerave të sigurisë të cilat janë administruar pra që ditën e ngjarjes, por edhe në ditën e sotme, pra pasi grupi hetimor është rikthyer sërish për të kërkuar prova për identifikimin e tij, nuk shfaqet në asnjë moment pra autori i ngjarjes. Kjo ka sjell dyshime të forta të hetuesve se është qelluar pra nga lartësia 52 vjeçari. Pra dyshimet janë se autori i ngjarjes të ketë qenë i fshehur në katet më sipër të pallateve rreth e përqark pra ku ngjarja ka ndodhur dhe ka qëlluar duke e vrarë pra me një tek plumb 52 vjeçarin dhe më pas të jetë larguar. Sigurisht që deri më tani, të paktën nga verifikimet paraprake, nuk është arritur të zbulohet dhe të ketë asnjë lëvizje të autorit dhe për këtë arsye po punohet për të vëzhguar kamerat e sigurisë në një distancë më të gjerë në përpjekje përgjetjen pra të këtij të fundit, por akoma nuk ka një shenjë apo një identifikim të tij. Sigurisht që ditën e sotme gjithçka tashmë është marrë në dorë nga ana e sektorit të krimeve të rënda, pra drejtorisë vendore të policisë së Tiranës dhe nuk jemi më në kushtet e një plagosje që sigurisht mund të kujdesej vetë komisariati nr. 1, pasi ngjarja duket se është shumë më tepër nga çfarë mund të shfaqet paktën deri në këto momente. Shumë më tepër në çkuptim lidhet me biznesin e tij si pra pronar apo investitor i një firme ndërtimi apo edhe me të kaluarën e tij. Mos gaboj ka pasur edhe poste të rëndësishme, ka qenë edhe në shërbimin informativ apo jo? Pistat deri në këto momente mbeten të paqarta, megjithatë ajo çfarë hetuesit po tentojnë të marrin informacione më tepër është për sa i përket veprimtarisë së tij si ndërtues që ka qenë pra në vitet e fundit, nuk preashtohet mundësia të ketë patur ndonjë konflikt me klientë të tij blerës së apartamentesh apo të bizneseve të tjera që ai vetë i ka ndërtuar. Megjithatë deri tani akoma kjo pistë nuk e ka çuar në ndonjë veprim konkret të policinë. Nga ana tjetër, vite më parë, të paktën në fillim, në fund të viteve 90 dhe fillim të viteve 2000, ai ka qenë pjesë e shishit dhe si drejtuesi një prej organizmave në këtë institucion, por prej vitesh ishte larguar pra nga institucioni. Edhe këtë pistë policia ka në listën e pistave që po i verifikon, por nuk përjashtohet mundësia e pistave të tjera të cilat mund të jenë konflikte rastësore, konflikte të cilat mund të kenë sjellë pra ngjarjen. Pra, praktikisht deri në momentin që flasim, hetuesit nuk e kanë të qartë çfarë ka ndodhur, duke padur parasysh se nuk ka një pamje për të treguar autorin, nuk ka një identifikim apo lokalizim të tij se çfarë rrugë ka marrë për të larguar, nuk dihet nëse është ndihmuar nga zona të tjerë me automjet, me motociklet për të larguar dhe për këtë arsye ndoshta kjo është edhe pika kryesore ku është qëndruar pra grupi hetimor në përpjekje për gjetjen e një verifikimi se nga ka mbajtur për të larguar dhe për të arratisur. Nga gjithçka që është parë deri më tani, hetuesit kanë dyshime të forta se kemi të bëjmë me një vrasje të mirë planifikuar. Pra, autori ka qenë një jo thjesht profesionist, por një super profesionist, i cili e ka kryer pra këtë ngjarje me vetëm një plumb dhe i ka marrë pra jetën 52 vjeçarit.
Ata nuk kanë qenë në një nivel barazimës, mund ta themi në këtë formë, dhe kjo e rrit akoma më tepër pra vështirësinë për të qelluar në rastet e tilla. Dyshimet janë që ai ka qenë në katet më të larta, por nuk ka gabuar, me një tek plumb më njëherë ka qelluar në shenjë dhe më pas gjithçka mbetet hije për grupin hetimor, të paktën deri në këto momente. Në vendin e ngjarjes nuk është gjetur asnjë gëzhoj, pra me sa duket pistoleta me të cilën ai ka qelluar pra ka mbajtur në ambientet ku është gjuajtur pra. Edhe plumbiç ka do të thotë se rrezja e kërkimit nuk është vetëm në vendin e ngjarjes. Pra praktikisht në vendin e ngjarje nuk është se ka ndonjë gjë për të verifikuar, pasi është gjetur vetëm një trup i plagosur në gjendje shumë të rëndë dhe gjithçka tjetër pra nuk është gjetur aty. Ndërkohë sa po shohim këtë foto në këto çaste që ju keni siguruar dhe po e shohim së bashku. Pra, ka qëndruar për disa minuta në këtë gjendje dhe në pas ka ndruar jetë në spital? Në fakt, me një herë sa po ngjarja ka ndodhur, sigurisht që është dëgjuar e shtëna. Pra, nuk kemi të bëjmë me të shtëna me silenciator, është dëgjuar e shtëna nga banorët e zonës. Duhet theksuar fakti që ngjarja ka ndodhur në një hapësirë relativisht të brendshme, pra të një bloku pallatesh ku lëvizja është shumë e pakët në atë orë të vonë të mbrëmjes, pra nuk ka akses të makinave në atë zonë dhe sigurisht është dëgjuar pra si është tënë, më njëherë është thirrur policia, patjetër që ka qëndruar për disa minuta derisa kam rritur pra edhe ndihmë shpejt për ta transportuar pra spitalit të traumës. Atje sigurisht bluzat e bardha kanë punuar për disa orë deri rreth orës 4:30 të mëngjesit, ku ai nuk është mundur më të mbahet në jetë, pasi e theksoi edhe një herë tjetër, plumbin e ka patur në kokë të shpues, pra tepërtej i cili ka dalë dhe patjetër kjo ka ndikuar pra që të ketë një gjendje shumë të rëndë shëndetësore për disa orë. Ndërkohë Sokol, shkurtimisht, të afërm familjar janë marrë në pyetje nëse ka pasur konflikte të kohëve të fundit apo kërcënime, çfarë kanë deklaruar? Janë pyetur pothuajse të gjithë familjarët, askush nuk ka dhënë një ndihmë konkrete pra për të çuar drejt zbardhjes së këtij atentati krejtësisht mafioz. Pjesa e familjarëve që kanë deklaruar në polici janë shprehur se nuk kanë asnjë dyshim, nuk dinin të kishte patur konflikte, qoftë për prona apo qoftë për konfliktet e tjera, çfarë sigurisht kjo do të thotë dhe përkthehet pra nga ana hetuesve se është në vend numëro hetimi për vijimsinë e të gjitha lëvizjeve. Sigurisht që një filtr të veçantë do të jenë lëvizjet që ka kryer pra viktima përgjatë ditëve të fundit për të parë se ka patur takime me persona të veçantë, me persona të cilët mund të kenë lidhje direkte me ngjarjen dhe sigurisht nëse është ndjekur apo jo më herët për të patur ndoshta një lokalizim të autorëve të ngjarjes. Nuk përjashtohet mundësia që në këtë ngjarje pra autori që ka qelluar të jetë edhe vrasës pra me pagesë, por kjo është gjithmonë si një dyshim paraprake i hetuesve duke patur parasysh vrasjen precize pra që ka mundur të kryej në orët e vona të mbrëmjes së djeshme dhe patjetër mënyra se si është larguar pa lënë asnjë gjurmë, okay, duke mos u kuptuar se me çfarë dhe me nëse është ndihmuar pra nga persona të tjerë. Pra praktikisht jemi në një vrasje jo më klasike që jemi mësuar në vitet e fundit në vendin ton, ku në pjesën më të madhe të rasteve për të mos thënë 99% të tyre kemi kallash që derdhet në drejtim të viktimave dhe më pas djegja një automjeti që djeg të gjitha provat. Pra, në këtë rast nuk kemi fare të bëjmë me një skem të tillë, por me një skem krejtësisht shumë më të sofistikuar që është një dorë profesionisti prapasaj. Faleminderit Sokol Dema për gjitha këto informacione, do të jemi sërish me ju në tjera lidhje të drejtë për drejtë.